Ndeshja vendimtare sonte na vin top 5 aksionet finale. Edo e dërgon një asistim si raket. Karkamo mbetet fikall vet dhe shënon i qet. Edo, Alex, bashkëpunim perfekt. Në pozitën 4, Gazmend Aslani lëshon turbinat i tij, niset në aksion, të gjithë e kalon dhe për mrekullin nga ana e kundërt me fluturim shënon. Aksion i bukur i gazit për pozitën 4. Në pozitën e 3, Aslani përsëri nga e njëjta pozitë tenton, mirë po këtë herë e sengve ja tëron. Topin si me magnet ja blokon. Blokade e sengves për pozitën e 3. Në vendin e 2, Alex Karkamonisët në aksion si avion, por hajrizi para syve zi. Ter ja bën. Blokad monstruoze e Drilonit për pozitën 2. Dhe top aksionet për si vjet, Valentin Spashi për fundon, së pari me një blokat të nxet aksionin e filan, topin e fiton, niset në aksion të gjësi ekspres treni i kalon, dhe nga koshi në kosh shënon. Së pari blokat, pastaj coast to coast dhe shënon, dhe kështu top aksionet e si vjet me në asist i për fundon.